Lina Bert Muller, regjizorja e njohur italiane, e cila lindi me 14 gusht të vitit 1928 dhe ndërroi jetë në moshën 93 vjeçare me 9 dhjetor 2021 në Rom, ajo është e njohur prej filmave si Travolti da un insolito destino nell'azzurro mare di agosto, të pushtuar nga një fat i pasakont në detin blu të gushtit, Pasqualino Settebellezze. Mimi metallurgico ferito nell'onore, Mimi, metallurgico i plagosur në sedur, duke shënjuar historinë e komedisë italiane. Lina Wertmüller bëri deputimin e saj në vitin 1963 me i Baziliski Harducat, pasi kishte punuar për disa kohë si asistente Federico Fellinit. Ajo ishte regjizori i parë femër që u nominua për çmimin Oscar në kategorinë regjizori i mirë në Academy Awards në 1977, duke thyer kështu një tabu. Nuk do të kishte më nominime për regjizore femra deri në vitin 1993, kur Jane Campion u nominua për The Piano në vitin 2020, Akademia i dha asaj Oscarin e karrierës. Në foton kortezi të fotografit Roland Tasho, Wertmüller ka pozuar me kostumin tradicional shqiptar. E njihja në bisedat e gjata me shokët e mi regjizorën e shmendur italiane, por se do të arrija të vishja një kostum popullor nuk e kisha menduar ndonjëherë. Italianët kur shikonin albumin me të huaj që janë veshur shqip, habiteshin dhe më përgëzonin që kishte arritur ta vishje shqip regjizorën e tyre më të dashur. Respekt për këtë grua të madhe, shkruan Tasho.